është vjedhur gjatë natës katedralja në qytetin e Korçës. Personat të pa identifikuar kanë thyer derën e katedrales dhe kanë dëmtuar ambientet e saj të brendshme. Gjithashtu kanë vjedhur paratë e arkës. Vitet dhe dhunohet katedralja në gjallë e Krishtit një ditë pasi në objektin kryesor të kultit ortodoks Korçës u mbajt mesha e së dielës. Në fakt, rezulton që vjedhat e të kryer nga disa persona të cilët dyshohet se janë fshior dhe kanë qëndruar brenda ambienteve të katedrales duke përfituar nga organizimi i meshës. Për ngjarjen e rënd, ka reaguar në emër të mitropolitës të Korçës, atë Ilia Kotnani. Personat të katedral kanë hyrë nga brenda. Si kanë vënë rojen apo kishtarin, si thua, në mbrojtim. Pasi është mbyllur katedralja, ata kanë vepruar lirshëm. Masat janë të sigurisë së larte, e thashë dhe më përpara. Çuditërisht, kur vidhet një banesë, kur vidhet një objekt kulti, indiferenca e bën të sajnë. Po të vidhet një institucion shtetëror, apo një personalitet me rëndësi, nuk u lënë ditë dhe natë, orë dhe minutë, pa i kërkuar deri sa lajmërojnë dhe organet e medias që u kapë këjë bërësi. Dhe sa neve me përjashtim të një rasti që kanë senda ishte nga një rrethi mizekese, nuk u kemi patur asnjëherë një kontakt që t'i dënuar diçka. Vjedhësit, ende të pa identifikuar, kanë arritur të grabisin të gjithë vlerat monetare të dhuruar nga besimtarët me rastin e meshës së dielës, që shënon të një datë e rëndësishme të kalendarit ortodoks. Vetëm në arkën e ndihmave për të objektit, mendohet se janë përvecuar rreth 250.000 lekë të vjetra.